Sigurisht, pra. Prandaj po them. Edhe përmenda një sër faktorësh, që po marrë të shqip, po them, po marrë se duket si reakcionare kjo tes, po kjo është realiteti shqiptar. Po marrë një fshatar Shqipërie, një vla dhe një vla që ka hikë në Gjermani me punu. Fshatar janë të dy këto në një farë mënyrë. Nuk është që kanë një traditë demokratike, se po e zemi. Po e gjithë atje në Gjermani, sigurisht që është më emancipuar. Se jeton një realitet krejt, pak të jeton një realitet urban mëra, industrial. Pse, ai nuk do shkoj me punu të tokën atje, do hymë fabrikë, do djetë, një shef, një realitet... Mësot me një jetë tjetër. Po, pra, që është drejta e sindikatës, që është taksa që do pagu, që është detyrimi që ka shteti ndaj teje, pse atje bëjnë dhe këtu se bëjnë këtë punë, dhe shikartin, brënda një familje kryojë diferenca. Pse, natyrë, mënyra jetesës, regullat e një shteti tjetër, tradita, ta thash plus liris, kësa i shtoj dhe lirin që ka e që s'ka frikë njëre para punës, ja se hegjin asesh. E dyta pamërësisht ekonomike, e treta ta thash në një ambient më informume, më gjallë nga kjo pikpame. Të gjitha këto bëjnë që ne këtë trup njerëzë që e kemi, mëse shfrizojmë thjesht me prutë sa parë në Shqipërirë. Po të binë, si të thush, dhe drejtën e vetë politike, të binë një frymë të re politike. Kjo është e mjera. Fuqi pushtetje, thonë ju. Po, mërë, po mjë për kjo këto që janë këtu, nuk i levërdisë shumë kjo punër. Do dhe vinë atë atje, fusin durët, ke tava e jonë. Jo, letë rinë atje, dhe fakë realiteti është ligjërisht, ato e kam prej 20 vjetës, në kushtetut, deri të shi, kërkuqë së shkujtu. A do jetë formula më e mirë, kur të votojnë? Jo, është e para. Ku do të defektoj, do të shikojmë. Si do votojmë me elektronikë, me si që ka bërë bota. Dhe me dhe ja ku që e kanë të gjithë zgjidhjet, a janë absolute. Kemi modelet për para. Pa, pra, a janë absolute, a janë definitive, a janë më të mirët. Po këtë edhe vëndet e tjera, a zhurnojnë sistemin, e ndryshojnë vit pas viti. Ne bëjmë sigur se kuptojmë. Ne duham sistemin gjoja perfekt. Shirë, s'ka kjo punë. Do të aprovojmë, është si një barkë, do të hudhim, nuk do të... A delë ke bregu tjetër, po doli ke bregu tjetër, letë ketë marrë dhe sa brima. Kur të bëjmë rrugë në këthimi, dhe i mbushëm. E drejtë, zotishe, tek përgjigja juaj, duhet të shkëpus një vargë, që thoni me sa duket, përsa ko që nuk investojnë për një kohë të rizë gjithdorë, duket se gjithë se cili prej elementeve partijak apo politikë sot, investohet do jetë apo jo në listën për deputet. Ju... Nuk a nuk me ndoni që po mirë një përsi për një rezik, për të cilët kolegët tuaj kënaqen vetëm e faktin të kenë një karriget të sigur në kuvend? Jërë që të kemi sinqert, kjo punë në i farë mënyre, mua nuk, unë jam ka fundi jetës politike, publike, në kuptimin asaj, inshallah, a i mje vjetë sa dush, po... Unë një rëtë ju jam dhe 100 ditët të tjerë. Nuk ka punës e dorim gjithë jetën, kam qenë më 6-7 herë deputetet. Në qofë se fitojnë këto idetë mija, do të vazhdoj këtë betejë atje në parlament. Në qofë se jo, si gjithë njerëzit normalja, largohë shkru i kujtimet. Edhe vazhdoj se nuk është një drame madhe kjo se u largu, kjus u largu, a i nga ato. Po unë them, me që jemi në këtë moshë, kemi këtë eksperiencë, po e bëjmë këtë tentativë, t'i afrojmë një gjë tjetër i herë, kuptohë.